Kjo është vajza që u lind në ditën e pavarësisë së Kosovës. Ja sa është rritur ajo. Pavarësi e Sopa, nesër do të festoj 10 vjetorin e lindjes. Vajza e cila u lind në datën 17 shkurt 2008, në ditën kur Kosova u bë shteti pavarur, u pagëzua me këtë emër. Pavarësi e Sopa nesër feston 10 vjetorin e lindjes. Ajo është foshnja e parë e lindur në shtetin e ri, pasi u lind, vetëm 5 minuta pasi ish kryeministri Thaçi kishte paraqitur deklaratën e pavarësisë së Kosovës. Ju mund të shihni disa fotografi të saj, se si duket ajo sot. Ajo është një vajzë 10 vjeçare, e shëndetshme dhe shumë e bukur.